ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندشم بسمتار فلندريمي تكونت مع الله سبحانه وتعالى مشير الله جوبي بيغامير دون محمد صلى الله عليه وسلم بشوكت تيدن بيت جد مسلمانت يبشندس نبشندت الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Me lene Allah subhanahu wa ta'ala është duke u afrua dita e kurban bajram. Andaj, sigur jemi lajmua dhe maherët ne do të shfrytëzojmë hytmën e sodit rreth vlerës, mënyrës dhe çështjet e tjera të cilat kanë bënë me kurban. O shumë e logjikshme se të gjitha që kanë bënë me kurbanin nuk kena mundësi me i përmenë, për shkak se ato janë shumë. Por do të mundohemi me lene Allah subhanahu wa ta'ala Ti përmendni ato të cilat janë më kryesore, ato të cilat duhet të ketë parasysh gjithë secili besimtar në lidhje me kurbanin, prerjen e kurbanit dhe çështjet e tjera të cilat kanë bënë me kurbanin. Kurban do të thonë sakrificë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe historiku rënja e kurbanit vjen drejt e Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Allahu subhanahu wa taala Ja mundëson me andër Ibrahimit a.s. e ordron me andër Ibrahimin a.s. që me e prejt djalin e vetë Ismailin kurban. Dhe andrat e pejgamberve jenë vahi, jenë shpallje. Kur pejgamberi a.s. ordnohet diçka në andër, ajo është ordnuar për një men. Kurse nëse ne shumë me prejt diko në andër, të nuk du të me bava ki. Andrat e pejgamberve janë të sakta dhe janë vahi prej anës e Allah subhanu tarë. Ibrahim a.s. me shef andrë se duhet me prej Ismailin dhe kjo është një sprovë me të cilën e sprovën Allahu. Ibrahim a.s. me pasë a jenë gjendje ti me sakrifiku për hirë të Allahu të ajo. Dhe me sakrifiku djallin e ti Ismailin i cili i lindi masë që Ibrahim i ka mush një qënë vjetë. Në dhe vetëm një djallë edhe shumë kohës nga posë djallë. Me që ta të sprova ose Allahu subhanu tala e sprovën Ibrahimin me këte, me prej. Dhe Ibrahim a.s. do me qua këtë andër në vend, e mërë dhe Ismailin edhe kjo e prenen këpë qështje, shkojnë të venit caktuar kër e vendosë për një me prej Ibrahim a.s. Ismailin, Allah e hek këtë dispozit edhe zanënson me prej një kurbanin, diçka prej kashve, jo me prej prej fnive. Dhe na falemëndërojmë Allah subhanu tala shumë, që nuk e kalon obligim me prej fmit kurban për jëtë Allah, po a ka zanënsua kurbanin me një dashë, ose në mindë një të shkatë në gjashme që do të përmendim a volë se cilat kafshë të josh më prej për kurban. Kjo është letësimi që Allah subhanu tala ka po për Ibrahimin edhe për kretë muslimanët dhe pasusit e Ibrahimit edhe të Muhammedi sallallahu sallam dherin ditën e kiamet. Edhe këtë tradit e vazhdoj edhe Muhammedi sallallahu sallam. Pra kjo nuk meti vetëm të Ibrahimin, por edhe pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu sallam ka prej kurbanu. Vile pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka prej dy kurbana.
Dhe të gjitha dispozitat që kanë bënë me kurbanin dalin prej therrjes që kanë bënë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Duke pyet a lejohet me prej kurban për të vdekur, duke pyet a lejohet me a duhet me prej natën e bajramit apo ditën e bajramit, duke pyet çka duhet me prej prej kashkë kurban, duke pyet çish duhet me bën një për me prej kurban, duke pyet çish duhet me shpëndon mishin e kurbanit, edhe çfarë cilësi duhet me pas kurbanin kur prehet. E gjitha nëzimin prej dy kurbanave pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam për kurban i kanë blenë dy desh të cilët kanë qenë të shnosh, të majnë mirë edhe me brina. Edhe kjo është kurbani maj mirë. Ai që ka mundësi me prej kurbanin, për shkak se kurbani nuk është obligim, si pas mendimit e shumicës e djetarë është sunet, është mirë me prej, por nëse s'ka mundësi, nëse nuk e prej, nuk ka gjuna insha Allah. Andaj, ai që dënë me prej kurban, nëse dënë me arritë matë mire, du të me prej që ashtu që shi ka prej prej abeli alayhi salatu wasalam. Ato ishin kurbani me qëndash, ishnosh, edhe me pas blina. Kjo është maj mire. Dhe ato që në tonë se du të me hypë dashit ditën e kiametit dhe nërë në sratit, kjo këtë binë poshtë. Jo për këto, se sosh që ashtu. Por me prej kurban me brina dash se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka prej, për shkëto. Pastaj lejohet me prej delmen, lejohet me prej dhirë kurban, lejohet me prej cjapin, lejohet me prej lop, ose mzak, bik, lejohet me prej bullë dhe ose bullic, edhe deve, moshko dhe se frenë. Qëto janë kafë që lejohet për kurban, tjera s'ka. Dele, dash, dhi, cjap, mzat, bik, edhe lop, bullic, edhe moshkull, kish, ka shkajtë të latina, edhe devja, edhe moshkull dhe fena. Dhe tjera nuk lejohet. Maj miri që të nëve gjithave të cilat lejohet nuk le kurban, maj miri gjitha që të nëve është nëse ka mundësi, mozgjev dash e shnosh me brina. Kjo është ma mira. A lejohet për gjatë apo të për dhekurit, a me prej natën e barabit, a ditën e barabit, të gjitha janë të pytje të dhevat të snaksidhen të kopulli, e është dëtyrë me edhe në përgjigjën e sakt. Për shkak se dikushta lejohet me prej për dhekur, dikushta nuk lejohet me prej për dhekur. Dikushta për dhekurit du të me prej natën e bajramit kurbanin edhe me shpërnda krejt. Dikushta jesu ban natën se kurbanin ba ditën. Atërë dispozita del prej haditit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kurbanin e ka prej ditën e bajramit. Je natën. Ai që prejt natën e bajramit nuk o kurban. Ai mundet më konë sadaka nëse shpërndohet. Po kurban gurën e kurës nuk është ai që prejt natën e bajramit. Se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka prej ditën edhe atër masi që të falet namazi i bajramit. Qështja parë që u kuptua është se kurbani nuk prejt natën e bajramit po prejt ditën. Ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë, atë katër. Ama natën e bajramit jo. Qështja dytë kurbani për të vdekur. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kur e prejti kurbanin e parë tha Bismillah. U të me po Bismillah këtë prejt kurbani, se nëse zbatë Bismillah është haram nga hangërët mishë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam Bismillah, hadha li Muhammedin u ehlihi. Që kjo kurban, që kjo dash, është për Muhammedin edhe familjen e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kurbanin e dytë, pejgamberi alayhi salatu wasalam tha hadha li Muhammedin u ummetihi. Kurbani i dytë është për Muhammedin edhe ummetin e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kur ka bën një pejgamberi sa me prej kurbanin për vetë edhe për familje, në familje ka pas të gjallë dhe të vdekur. Kur ka bën një kurbanin për vetë edhe për familje, në familjen e pejgamberit alayhi salatu wasalam ka pas të vdekur dhe të gjallë. Andaj kurbani bëhet një edhe për të gjallë dhe për të vdekur. Edhe kjo është suneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për shdyti kur ka thonë kjo është për Muhammedin dhe ummetin e ti, bëhet për Muhammedin që është gjallë, e ummeti i ti disa janë gjallë, disa janë vdekur. Pra kurbani mu bëhet një për të gjallë dhe për të vdekur është halal dhe duhet me prej. A me bëhet një të veçantë veç për të vdekurin, pa ishtë i gjallë nuk bëhet. Për shkak se s'ka nevojë numër 1 në rrugë se vapi. Pse me humë se vapi? Pse mishë një njëri me marë pjesë në kurban të ukonë kretë familja me bo se vapi? Nëse ka ndodhë
atëre nuk duhet me ndodhë mo, ai që pret kurban me bojnë një pish për vete. Ja, kjo është të marqare. Pse s'pishtin edhe familjen tonë që të kurban, edhe fritë të tu, edhe bobe non që kanë vdek, edhe ata që janë gjallë gjithë me një kurban, edhe ajo dashë më konë. Por shkak se kur tjetë një lopë, o 7 familje, 7 krye familjarë, jo 7 vetë familjes. Nëse prehen një dashë, ose një dele, ose një cjapë, ose një di, bëhet një përkret për krye familjarën, edhe përkret antarët e familjes që janë gjallë dhe të vdekët. Kjo është suneti për jamitit a lezot shumë, edhe me leve Allah të kretë që ta kanë se vopë. Nëse prejet lopë bën njetë 7 familje për krye familjarë të tyre, edhe për kretë familje të tyre që janë gjallë dhe të vdekur. Na thamë fillim se kurbani është sakrificë. Atëre ne, në që kemë mundësi një dashë, e bën një kretë familja dhe bën o zotë që to e kemë për tyje, për japë një sakrificë, për prejnë për hirtë Allah subhanu ta'ala. E që tu do të me hi e kretë familja. Ande, kurbani prejet për gjallë dhe për të vdekurit, me njetin kryesor për të gjallit, pastaj me hi e të kurbani dhe gjithë të vdekurit e muslimanve, me lene Allah subhanu ta'ala të gjithë kanë shpërblim. Mishi kurbani, a në tjetë veç për gjallë, a në tjetë veç për gjallë dhe për të vdekur, bën me hangër kretë. Nëse ka nevojë, minë si ka bo që të parë me prej qëtë kurban, s'ka ma shumë, është fukara, ka nevoj, dhe johet me hangër kretë mishin e kurban. Por është mirë, kurse nuk është pa tjetër, që kurbanit të ndahet në tre pjesë. është mirë, nuk është pa tjetër, a i bën më dadhe në dy pjesë, bën më dadhe në 5 pjesë, po e mira që e kanë përmenë shumica djetarve, është kurbanit më ndonë 3 pjesë. Një pjesë me nalë për vete, një pjesë me avon të afrënve, edhe një pjesë me avon fukarave. Që kjo është ma e mira, por apet që se cilë si pas nevojës, nëse do me donë kret, dhe jodë me donë kret, nëse do me donë kret, dhe jodë me donë kret, nëse do me do gjusën e nëna, gjusën e gnena, gjithë shka është e lejuar me vepruhe. Por, është të ndaluar të shqitit diçka për kurbanit. Në nëse shqitit diçka për kurbanit, kurbanit është i pavlerë. Nuk zihet, nuk bëhet kabull. Aja që mas të përmi ndodhë dhe na, është që kur të athirin, atë kasabin me prej kurbanin, ja japin krytë si shpërbim që ka prej kurbanin, kjo është haram. Zbën mja, krytë mja dhe në fali, bënë, apo duke me pagua për që ka prej kurbanin, e shka dush mja dhe në fali është të dërsen. Me dhonë për mishit kurbanin, ose prej pjekurës kurbanin, ose krytë e kurbanin mja dhe në si shpërbim që ka prej dhe ka rep kënë krejurë. Atëherë, ai që thirrët me prej kurbanit, nëse nuk mundet me prej vet, kurse më e mira e mirë është me prej vet, ose ka dikush në smund, ose për shëndetin ose arsye të tjera, që e thirr dikon me prej kurbanit, duhet me pagu me parë çera. Jo me pjesën e kurbanit, jo me mish, as me kry, as me lëkurë. Pastaj është për hap se kocat e kurbanit do të më ishin 10. Kjo nuk është saktë, nuk është e vërtetë. Kosa të kurbanit që kanë mesin, nuk është pa qatë për qarën ishtë një dhe. Vetëm disa që kanë përmen për djetarve, kanë thonë në respekt, ama nuk është detyrë. Ato bënë me qitë kosa të kurbanit, këj qizë me këtë mbeturinat të tjera. Përshkak se Allah subhanu dala thënë kurhan, ta Allah nuk mërin gjaku i kurbanit, as mishin kurbanit, wala kin jenalu takua minkum, po ta Allah mërin ajo që e kini në zemrat e juve, ajo që e kini njetin e juve për hirtë Allah subhanu ta'ala. Ande, këto kanë qenë disa për qështjet e cina këtë bëjnë në kurbanit, ka dhe qështjet e tjera, po alusim Allah subhanu ta'ala që në mësot diplocekera e tjera, është sënet që ditën e kurbanit, ditën e bajramit mos me hangër, dhe resat këthemi për gjamiës, në dhe në orë të gjamia pa hangër të shka agjeru shumë, e kur këthemi të shpia, aj që pret kurban mos me hangër, dhe të apret kurbanit dhe të anëm një pjesë për i mishit kurbanit e të apjekat të përgjitët të hanë. I pari ushqim, ditën e kurban bajramit, është mirë me qenë ushqimi i kurbanit, prej mishit të kurbanit, ata që presin kurban, ata të sëve të presin kurban, është mirë me të me agjerua dhe sa këthejnë të shpia masi që të falet bajramit. Po kullu këmë një hadha, o stakfirullu anë i vërekum, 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 o stakfirullu anë i v